Përshëndeti të dashën zënes, jaku pëtakojëmi përsëri. Sot nga lënda e biologjisë për klasën e nënd, do të realizohi një përsëritje të njësisve para prake për mitozën dhe mejozën. Të dashën zënes, nga njësia e kaluar, kemi bërë një përsëritje të asaj se qka është mitoza dhe mejoza. Kemi thënë se një proces, në procesin e mitozës dhe mejozës me do e mos janë të përshira... Proces elemente të caktuara të vendosur në qelizë të qenjëve të gjalla që njën si kromozome. Kromozomet kemi mësuar vësaktësisht se numri kromozome më ndryshon varsisht nga organizmat, mirë po esens rëndësia e tyre është e pashmangshme në procesin e trashgjimis dhe ndaris qelizore. Në esencë në kromozom shumë e rëndësishëm është struktura e tij dhe diskutuam se kromozomet kanë të përbër një numër të madh të elementeve të cilat po ashtu direkt nga kromozomi janë të përfshirë në procesin e ndarjes cilizore. Kemi folur për centriolet, centrosomet, kemë folur edhe për kromatidet, kromatinën, të cilat krejtësisht janë elemente që përfshin dhe janë të rëndësishme për ndarjet qilizore në fjalli. Ndërsa, po ashtu, kemi treguar dhalimet e tërsis së aspektit trashigimis apo dhe ndarjes elementeve të cilat janë të përfshirë në ndarjen qilizoret tëk organizmat eukariotik dhe ata prokaryotik. Për shemë, kemi folë për kromozomet, për kromatinën si pjesë për bërse e kromozomeve, për qëndë centromeren, për telomeret, për ADN-ën e cila gjendët në kromozome dhe po ashtu për tërsin e gjeneve cilat e përbën një qelizë të caktuar që është gjenomi. Ndërsa, të gjitha këto elemente janë të vendosën në bërthamën e qelizës se qelizave eukariotike saksisht, ndërsa, elementet gjenetike në fjalë janë të vendosura atë direkt në citoplazmen që lizohet të këmë prokaryotik pasi që janë organizma me përfam të pa diferencuar. Pra, si elementet të rëndësishme të cilat ishin të involvuar në procesin e ndarës se qilizore ishin centromera dhe centrozomet e centrrozomet janë të vendosur në qendrën e mikrotubuleve, të cilat ishin pjesë të rëndësishme të citoskeletit të qelizës. Po ashtu të dashur nxënës, folmë më saktësisht edhe për llojet e ndarjeve qelizore. Kemi thënë se mitoza dhe mejoza si procese të rëndësishme të ndarjes qelizore kryhen në forma të ndryshme e në faza të ndryshme dalimet esenciale, mitoz dhe mejoz, ishin se mitoza kryje në qelizat trupore somatike të përfshirë në riprodhimin aseksual, apo mejoza që ndodhë gjithmonë në gamete dhe përfshirë në riprodhimin seksual. Cikli qelizor ishin të njore 5 fazat të rëndësishme në cilin kalon cikli qelizor në të rëndësi, duke filluar nga faza geni, faza së dhe faza G2 dhe mitoza e citokineza ndërsa folëm po ashtu në veçanti edhe për fazat e mitozës. Fazat e mitozës ishin fillimisht, para se të ndalën faktikisht fazat e tërë tër mitozës, kemi interfazën që nën kuptan në procesin e involvimit e qelizës së ose futin e saj e në ndalën e qelizore. Këtë rast, pasaj do të vind të faza e që e të si profaz, metafaz, anafaz, telofaz. Telofaza shohim në shkëndrimin dhe formave të ndryshme dhe në aspektin final të formimit të qelizave. Ndërsa, me joza, forma ndarës e qelizave me të cilën prodhohen nga metet me gjysme në numërit kromozomeve. Kemi thënë, procesi diploid në këtë rast dhe kromozomeve, krimi tyre, do më thonë, nga gametet dheri në formimin e tyre ose kalimin nga forma diploide në atë haploide, është riprodhim seksual, i përfshin në tanë dy divizionet të rëndësishme të njërë, si me joza një dhe me joza dë. Ndërsa, një shambull tipik e kishë i marë rastin e qelizave e mashkullore dhe femrore, ose në rastin e paracitis e tyre në formimin e zigotës ose procesin e fertilizimit. Procese shumë të rëndësishme të involvuar, të përfshirë në procesin e me jozës ishin spermatogeneza dhe oogeneza, procesi i qelizave, formimit të qelizave seksuale mashkullore dhe procesi i formimit të qelizave femrore. Ose qelizave seksuale femrore me saksisht. Dersa, me po ashtu kalon të në disa faza, ose divizioni i pari, me jozës e parë kalon të në disa faza. Si në këtë rastë, ndarja e qelizave që, që zvogëlon numrin e kromozomeve, kalon në katër faza, profaz, 1, metafaz, 1, anafaz, 1 dhe telefaz, 1. Në këtë rast, meioza 2 nuk ishte interfaz 2, edhe nëse ndodhte, do të thonë gjë gjithmonë e shkurtër. Asnjëherë nuk ndodhte replikimi dhe në meioza 2 në tansi si proces me të gjitha fazat e përfshirë nga profaza deri te telefaza 2 është e ngjashme me mitoze dhe duke një ditur një ori tona, apo dhe duke u bazuar një njësin e kaluar për me jozen, kemi parë si në fund të këtër ti procesi ishin të rëndësishme formimi në këtë rast i qelizave seksuale, mashkullore dhe femrore. Dhe në fund të dashur në zënës, unë për, duke u bazuar në përseritin e përgjeshme të njësis se kemi folur për mitozen dhe me jozen, kemi vendosur edhe një detyr Përra, të dashur në zënës për detyr shtëpije, për të gjithë ju, keni duke u bazuar nga një horit dhe një sitë para prake për mitozën dhe mejozën të përshkryrë një ndarën qëlizore, rëndësinë ndarës qëlizore për gjithë që një të gjalla, të dy format tipike të ndarës qëlizore dhe fazën në dhe, dhe cilin kryet njëra apo tjetra formë ndarës qëlizore. Të dashur në zënës. Kjo ishte tëra që kishim përgaditur për njësin në fjalë, shihemi në takimet tona të arshme.